Përshëndetje nga unë Klea Kica dhe mirë se erdhët në Vibe. I ftuari i parë është një personazh mjaft i dashur për publikun dhe një aktor mjaft i talentuar. Përshëndetje. Si jeni? Mirë, si jeni? Faleminderit për ftesën. Edhe sukses në rrugtimin tuaj. Kaq. Çfarë thuhet në këto takimet e Falenderoj që pranove ftesën. Jam me të vërtetë shumë e lumtur që të kam sot në studio dhe të njohim dimensionet të tjera të tuat. Jo të gjitha. Jo të tregojmë që ke rezervuar. Okej. Të njohim si je në realitet. Jo vetëm nga ajo çfarë kemi parë në kamera si një aktor. Për të gjithë ato që nuk të njohin. Po patjetër, po gjithsesi po du të tregojmë sinqert, paraprakisht, unë ecë me parime, le të themi që janë pak protektiv në tojza. Le tjerë të dinë atë çfarë ti do që ato të dinë. Domethënë po pikërisht. Edhe domethënë çfarë lloj pyetje që mund bësh apo çfarë lloj gjë që doni të dini, domethënë do jemi shumë i rezervuar në atë. Domethënë do jap çfarë duam me don kaq. Po patjetër tani unë nuk do t'i nxjerr. Ne për të shakas, ne do të bëjmë kod si filozofë, si po jepet ose bëjmë. Atëherë le ta nisim pak nga fillimi. Kush ishte Zebërvoki para se publiku të njihte? Po, kjo e bukur. Kush ishte Zebërvoki? Siç është tani, domethënë njëri modest, njëri me këmbë tok, me ëndrat mëdha, por që aso kohë jeta që po bëj sot apo arritjet që kam sot ishin le të themi jashtë çdo lloj parashikimi apo ishin shumë ëndra të mëdha për t'i realizuar. Po që jeta e tillë është e bukur me surprizat e veta dhe ja ku jam sot producenti i 4 filmave dhe regjisor. Dhe më duket shumë pa besueshme akoma, më duket sikur jam në një ëndër të bukur që s'di kur zgjohem, dhe mos u zgjofsha kur nga kjo lloj ëndre. Kështu kam qenë modest, studime, punë modeste, kam nis kamarier, banakier, shofer, i kam bërë gjitha, nuk është se kam pas turp të pjesa punës. Derisa pastaj erdhi dita që rastësisht je këtu ku jam. Të futesh në rrjetet sociale, jo, të hyj në rrjetet sociale, se jam këtu ku jam është me punë, se normalisht s'ma ka ofruar dikush, po vetëm se kam eksperimentuar, domethënë, ajo që nisi si rastësi e lezetshme, mendova ta formsoj sipas asaj që unë kisha intuitën apo bagazhin tim. Ky është e gjitha. Dhe sot jam këtu ku jam, fal Zotit dhe fal punës madhe. Më the, kam pasur ëndra. Cila është ëndra që sot e ke arritur dhe çfarë është ëndra që akoma nuk e ke arritur dhe nuk të është plotësuar? Pasioni im më i madh ka qenë të isha pjesë e policisë shtetit dhe me këtë ëndër jam rritë, le të themi, ka qenë ëndër disi e cekët për horizontin apo për pritshmëritë e mia, sepse po të mendoja, sepse unë filmin kam pas gjithmonë ëndër, le të themi, e kupton, ti isha aktor, isha ëndër zyrtar që mendoja në detime që s'do gjeja kurrë të Chelsea për ta nxjerrë nga aty. Dhe isha fokusuar te këto ëndra që ishin të realizueshme. Po që sot po jetoj të dyja këto ëndra. Sa aktor je në jetën reale? Mendoj që do ishte shumë e piset dhe shumë e ndyrë që një aktor në skenë apo në film të ishte aktor dhe në jetën reale. Në jetën reale kam qef të jem vetvetja, kam qef që njerëzit njohin atë Marius i cili realisht është dhe nuk du që të njohin një shëmbëltyrë time që unë nuk e kam apo që të jem në aktrim në përditshmëri. Në fakt jam shumë kurioze të di si lindi pasioni yt për filmat aksion. Aksion, jo se ka qenë targeti im të filmat të zhanri aksion. Faktikisht unë filmin e parë kam nisë zhanrin aksion komedi dhe ishte më shumë si eksperiment për publikun, jo se ishte ajo zhanri që unë desha të bëj, sepse unë gjithmonë kam pas prirjen dhe tendencat të komedia. Po që le të themi ishte eksperiment për tregun të cilit ja mora frytet e tij dhe pa që publiku nuk është se e gjeti shumë veten të aksioni që unë përcjellën film, por te batuta dhe te komedia. Prandaj edhe filmat tjerë fokusuan le të themi 100% te komedia, te zhanri komedia. Të ndalojmë pak te aktrimi. Po. Cili ka qenë momenti më sfidues gjatë gjithë kësaj karriere? Çdo film ka sfidat e veta, çdo personazh ka ato sfidat dhe ato peripecirat e veta ku ti duhet të përballesh e para me paragjykimet që mund të hasësh nga shoqëria.
sepse ne kemi të tillë mentalitet që nëse bën diçka të caktuar që mund të jetë kundër opinionit publik apo kundër asaj të duhurës për publikun, ti do paragjykohesh, do sulmohesh. Dhe kjo ka qenë çdo film, le të themi, kam shef që në skenaret që shkruaj, se në skenaret e filmave të mi kam shkruar të gjithë vetë, kam zgjedhur gjithmonë në rolet më të vështira për veten time, sepse me këtë mënyrë dua edhe që të testoj se sa i aftë jam unë si aktor. Sa i aftë je ti si aktor? Deri tash 10-10. Deri tash 10-10. Ama këtë s'mund ta them me siguri se sa aktor i mirë jam, po flas për filmet që kam realizuar deri tash, duke marrë përshtypjet e publikut apo syrin kritik të profesionistëve, mendoj që jam 10-10 si aktor. Ajo ngelet për të parë pastaj te filmat vim. Se normalisht çdo film ka të personazhe të ri, ka risi në personazhe, edhe më pëlqen që ta sfidoj veten te kjo pjesa. Po në pjesë të tjera sa sfiduesje? Në çdo gjë jam sfidues. Të më thënë, kam parimin që një jetë më mirë të jesh i mbushur me zhgënjime se sa me pishmane. Sa herë je zhgënjur? Pafund herë. Nga kush? Nga çdo kush. Të më thënë, pakët, le të themi, mund të marrë një 0,1% të 100%-it, a janë njerëzit që na rrethojnë që nuk jam zhgënjur. Po e tillë është jeta, kupton, nuk është se ndodh vetëm mua kjo pjesa, mos bëjmë kot tash jetë viktimën që jo, shikoj se më kanë zhgënjur. Po tillë janë njerëzit, domethënë, në moment që nuk i shkon ajo, i themi ne katunarët, ujit i kanali vet, do mërzitet, do bëj intrigë, do të mërzis. Po ti ke zhgënjur ndonjëherë? Me dieni jo. Me tendencë jo, me koshiencë, dhe për këtë jam shumë i lumtur. Domethënë, nëse kam zhgënjur, mund të kem zhgënjur për shkak të harresës, për shkak të nxitimit, ose për çfarëdo lloj arsye tjetër, përveç asaj tendencës apo qëllimit me zhgënjur, kupton? Tani njerëzit jemi të gabueshëm jemi, kupton? Por më mirë ndër njerëzit mendojnë është ai që gabon nga dashakesia, por le të themi nga neglizhenca, pakujdesia. Nëse ti zhgënjehesh. Po. Të zhgënjen një person. Çfarë bën me personin në fjalë? Vendos të falësh? Faktikisht unë fal shumë, po s'do të thotë se harroj çam kanë bërë, kupton? Dhe kjo mendoj se do ishte e dura për gjithë, sepse të vazhdosh të mbash inat apo mbledh për njerëz që të zhgënjejnë, mendoj që është humbje kohë dhe është kohë e çuar, le të themi, dëm dhe nuk e meriton atë lloj kohe, sepse të rish mendosh akoma ti për veprimet që dikush tjetër i ka bërë, krahasisht teje, kjo do ishte mendoj e pa justifikueshme, sepse ai e ka bërë xha. Kështu që ç'a ndryshimi ka tani thjesht. Nuk zgjedh të largohesh? Patjetër që do largohem. Po thjesht nuk e mbaj më atë breng. Jo? E fal për ta harruar. Kaq. A ke ndonjë projekt të ri? Projekt të ri, unë faktikisht kisha lënë datën e startimit të xhirimeve për filmin Hajdut në pension në maj. Po për shkak të dinamikës, për shkak të le të themi të rrethanave, u detyrova që të spostoj në shtator xhirimet, kështu që nga fillimi i shtatorit ne startojmë xhirimet e projektit më të ri, komedi, Hajdut në pension. Është një film që unë e dua shumë. Jam lodh shumë për të shkruar skenarin e këtij filmi sepse për këtë fabulës kam dashur të sjell edhe një stil ndryshe xhirimi. Atë që nuk e kam bërë në 4 projektet e mia, duhet ta bëj te ky film. Sepse nuk du t'i jap kujt luksin që të thotë që shiko, ishin filmat realizuar, se kam pas nga këto komente që më kanë thonë, filmi i bukur, po filmi xhiruar në ferra, kupton? Ishte tendencë e këtyre profesionistëve për të hedhë balt, po edhe unë këtë du të bëjmë këtë film, që të tregoj që unë nuk di të bëj vetëm filma komedia, apo filma që mund duken të thjeshtë. Po mund të bëj edhe fabula që janë ndërlikuara dhe di të sjell edhe një frymë të re dhe një stil të ri xhirimi. Si mendon se do ta pres publiku? Tani unë te pjesa e filmit jam skeptik, me thënë drejtën, jo vetëm te ky film, por çdo film, unë nuk është se dal me shpatë në dorë dhe të them tash që ky është filmi i vitit, ky film do pëlqejë shumë, unë ja lej gjithmonë publikun në dorë. Edhe gjithmonë ka dalë për mirë, jam super mirë, kështu që dhe ky film si çdo film tjetër do ngelet në dorë publikut. Ti ke qenë dhe pjesë e Big Brother. Po. Çfarë të shtyu? Do ta rizgjidhje sërish të njëjtën gjë? Jo. Të futesh e pranë? Jo, unë mendoj që çka kam dashur nga ai format, sepse e vetmi arsye që unë kam pranuar të jem pjesë e atij formati ishte thjesht sepse atë që nuk mund ta bëja dot vet, ta mundson ai format.
Edhe unë kam dashur gjithmonë që të isha, le të themi, pjesë apo kryefjale portaleve në projektet e mia. Domethënë në momentin që do lançoja një projekt të ri, unë kisha bërë 3 filma dhe portalet ku nuk shuan një titull për arritjet që unë po sillja, kupton? Edhe e bëra këtë lëvizje, smart choice, mund të them, sepse nëpërmjet atij formati dija shumë mirë që do shndrohesh në një imazh më të afirmuar në botën VIP apo në botën e artit. Dhe ky ishte qëllimi. Do me thënë të ka ndryshuar. Ka ndryshuar e ka marrë të për ça hyra. Benefit. Po. Ky është. Sa i njohur u bëre pas daljes së Unë i njohur isha me thënë drejtën, po çështja është që nuk isha akoma ajo figurë apo ai imazh që të arrija dhe të merrja vëmendjen e portaleve. E kupton? Sepse nuk e di për çfarë arsye, që ka shumë artistë, jo vetëm unë, që nuk është se i dedikohet ndonjë përshkrim apo ndonjë titull nga portalet. Pavarësisht se ai mund të arrijë shumë projekte të mëdha, domethënë Falli, filmi i parë, Falli ishte ndër filmat më të suksesshëm që ka pas tregu shqiptar, sa arriti diku te 50.000 bileta në kinema. Edhe kjo ishte me vërtet sukses absolut për filmin, aq më tepër i arritur nga një person që nuk ishte as figurë mediatike, as një person që le të themi kishte shumë eksperiencë në botën e televizionit, më thënë tash. Dhe nuk u trajtu si gjë që ishte për të trajtuar. Kjo ishte e gjitha. Dhe më bëri gjitha të buj filmi, shkuan 50.000 shqiptarë shohin filmin në kinema, dhe asnjë portal nuk doli dhe me thonë që regjizori apo producenti apo aktori Marius Dervishi suksedon me filmin Falli. E kupton? Edhe thash, nëse nuk bëhet kështu, do bëhet sipas asaj që unë po luaj gurin e radhës, që ishte pjesëmarrje në atë show. Si të pranuan? Nuk pranuan, më ftuan. Të ftuan? Po, patjetër. Për këtë duhet të jemi shumë i sinqert. Më ftuan, hezitova në fillim, të them drejtën, biles unë kam qenë akoma në shfaqje në qytete ndryshme të filmit Falli, kupton? Dhe kur erdhi kjo ofertë, unë mendova dhe thash, jo, nuk bën për mua e format, sepse unë jam tip shumë impulsiv, shumë emocional, dhe normalisht nuk shtirem dot. E di që në atë lojë ka shumë sprova psikologjie, më the thash, edhe mendoj që jam djerë, le të themi, i stepër nga frika se mos bëj ndonjë gabim që mund të ishte fatal për mua, kupton? Që s'bëre fatmirësisht. Po s'bëra sepse isha shumë i tërhequr. Dhe këtë po më thonin gjithë, ke parasysh pyetja më absurde që më kam bërë përdesa nuk zgjodh dhe të luash pse hyre. E kupton? A thotë do të jap shpjegime çdo kujt për arsye sepse bëj diçka të caktuar, e kupton? Edhe është e turshëm kur të bëjnë këto pyetje për shembull nga moderatorët të emisioneve televiziv. Përderisa ti kishe ndarë mendjen që nuk do luaje, pse morë pjesë në një format të tillë? Ja, pra për këtë arsye mora pjesë në një format të tillë. Në fund të ditës merr pjesë vetëm është zgjedhja ime, dhe unë dua në atë format për shembull, në atë format i ke mundësi që të shpalosësh edhe një person që për të që shka e përcjell dhe norma apo standardet caktuara të shoqërisë tonë, e kupton? Ama pyetja që bëhet, le të themi me profil ignorant, lënd nuk kuptosh që ai format dashka vetëm shtirjen, po nuk mendoj se është kjo. Ai format të jep mundësi që ti të shpalosësh edhe shtirjen, edhe aktrimin, edhe standarde apo ideale të larta të shoqërisë tonë. Kështu që parashikimi që i bën atij formati më duket no sense, kupton? Cili ishte momenti që do ta ngelur në mendje pas daljes së Big Brotherit? Dashuria e publikut. Dashuria e publikut, me thënë drejtën, kur dola, mendova, thash, plak, ja pas ke fut kota, kupton? Edhe u tremba pak sepse thash, nëse jam bëra personazh antipatik për publikun jashtë, i bie që tani kjo do më kushtozoj apo do më penalizoj të projektet e mia, nuk do kem atë dashamirësinë e popullit për projektet që unë do lancoj në të ardhmen, e kupton? Edhe jam djerë në presion deri në momentin që unë kam kap telefonin tim për herë të parë. Dhe kur pash gjitha ato komente pozitive, ato lloj dashurie, ato lloj, le të themi, zhgënjimin thonjza pse dole, a kupton? Aty për mua ishte mission completed, domethënë misioni i përmbushur me sukses, edhe ai ishte kënaqësia më e madhe. Po përveç komenteve të mira, mbështetjes, besoj se ke pasur dhe komente negative. Po çdo gjë që bëjmë ne nuk kemi 100%. Tani të flasim realitetin, ka momente që edhe humim ndonjëherë, sepse jena çuna, jena burra me seder, edhe nuk e di ku e gjen drejtën. Hajt më këto me adresa fake që rrinë e shajnë, edhe se duket që janë njerëz parazit pa punë,
Po të shkon aty një person me fotoprofili, familje, në mundësisht jetë vetë, mundësisht në familje vetë, shkon të shanë dhe të bënë rrusku pish pa arsye. E kupton? Dhe kjo është ajo sprova më e madhe apo sfida më e madhe që unë kam me veten, ti kthehem mos i kthehem, mos i kthehem. Siç ndodhi dhe kohë të fundit që më nxorrën mesazhet e portali JOQ. Më shkruante një tip, më kishe shkruar një 18 mesazhe të ndryshme. Replika. Romane që shante me listë shtëpie, bënte moralistin, më the tash. E kisha parë, se nuk është se më del dhe koha që ti kontrolloj gjithë requestat. Ke parasysh ndodh një moment ditës që hyj dhe kontrolloj ndoshta mesazhet, aq mesazhe sa mund të kem kohë që të kontrolloj. E kupton? Shoh mesazhin parë se sapo më kishte ardhur ishte ky. Një lloj mlefi, një lloj kështu, për çars kështu anekte nuk u përmbajta dot. I dhash një përgjigje shumë tot, edhe zotëriu e kishte bërë screenshot dhe e kishte dërguar te JOQ-ja, shikoni se si përgjigjet ky personazh publik. Edhe kjo është, le të themi, sfida më e madhe që duhet të përballemi çdo ditë jetës tonë, nga komente negative. Kush ka qenë personi që të ka mbështetur më shumë gjatë këtij rrugtimi? Kam pas shumë, fatmirësisht, duke filluar nga familja ime, shokët e mi. Se kam pas ndonjë suport më, domethënë fillimet kanë qenë shumë vështira se s'kam pas asnjë gra. As familja ime madje, ishte diçka weird, diçka pa zakon për familjarët e mi, për fisin tim, për shokët e mi, ajo që bëja, se unë dila bëja imitime, videofanin në rrjetet sociale, duhesha për shembull që imitoja edhe femra dhe gra e kështu edhe. Nga që unë kam qenë gjithmonë karakter le të themi burrnor, dhe po prap kam qenë gjithmonë te komedia, sado që kisha ato normat e mia, standardet e mia, po isha shumë komik, shumë fani, po jo aq sa për dalë aty dhe për të imituar femra. E kupton? Edhe ku fillon të bëj to video, to shortsa kështu, filluan dhe shokët edhe miqtë para fisit, un pa shumë me paragjykim, por është më rregull nga truta kokës këtë. Edhe kështu ka qenë fillimi, por kur ajo filloi të gjithë ajo eksperiencë ime në rrjetet sociale që ka qenë diku të një vit më çka bëj, filloi të formosohej në gjuhën e filmit, në botën e filmit. Aty filluan dhe njerëzit apo të afërmit e mi të më pa me tjetër sy, kupton, se tanë pritjerë se ky realisht qenë nga artist dhe jo më i lojtur nga truta e kokës. Atëherë unë jam shumë kurioze të di se aktualisht je i dashuruar apo jo? Po. Unë kam thënë, nuk është e kam marrë, domethënë unë e kam marrë deri vonë, le të themi private të pjesë, nuk kam dashur që të ekspozohem lidhje me emocionet e mia apo lidhje me familjen time apo me njerëz që unë e du. Edhe po që është bërë diku, dhe unë është prap nuk është se kam bërë publike ndonjë gjë që ta dinë njerëzit se kush është partnera ime, preferoj ta maj. Domethënë ti ke një partnere. Po. Fatmirësisht. I fejuar, i martuar? Unë s'është kam bëu asnjë lloj formaliteti, po bashkëjetoj. Lumturisht. Sa mirë. Po. Mirë, sidomos për kohët e sotme, sepse po prandaj është jashtëzakonisht e vështirë që të përshtatesh me dikë, sepse njerëzit tash janë bërë udhëhiqen nga të mirat materiale apo le të themi nga statusi që dikush ka. Dhe është vështirë që ty të doj apo të duash dikë për atë që ai është apo për atë që ti je. Kjo është e gjitha. Sa e vështirë është të ndërtosh një marrëdhënie kur je personazh publik? Shumë e vështirë. Është jashtëzakonisht e vështirë sepse ke edhe nga këto si ton elementet shpërqendrues. E kupton? Po fatmirësisht unë jam njohur me personin që kam krah që para se të isha në rrjetet sociale dhe e kemi qenë bashkë në këtë rrugtim. Sa mbështetës ka qenë personi? Në fillim nuk është se ka qenë shumë, sepse ishte thash nuk i vej faj, po ishte diçka e pazakonte, kupton? Ishte ajo, nuk është se kufizonte apo bënte veprime që të pengonin ato që unë bëja, po thjesht e shihve që nuk e kishte me qef. Intervista parë ka qenë Arian Çani, edhe kur i thashë do ikë në emision, po çfarë do të atje. Edhe kështu, domethënë. Është xheloze? Nuk besoj se ka ndjenja, po nuk pati xhelozi mes.
Si e qetëson ti kur e kap ajo xhelozia? Ka raste të që edhe nuk shqetësohet, a kupton? Të mbaj inat. Po zakonisht jam unë ai tipi që ulem. Po normal, po s'ulet ti kush do ulet? Edhe jo, pse ku ke pati kështu duhet patjetër të ulet mashkulli? Po. Jo, po është gabim ai pjesë. Jo, s'është gabim. Nuk mund të quhet një marrëdhënie e shëndetshme që të ulet gjithmonë mashkulli, po, se tash po si ju meshkujt bëni gabime pra. Në pjesën më të madhe të kohës, gabimet ekzistojnë vetëm në kokën e femrave, gabimet e meshkujve. E kupton? Nuk është se ka gabimet të mirëqena në atë histori, e kupton? Ama mendja femrës i mendon të mirëqena këtë pjesë. Po intuita femrës nuk gabon kur. Intuita femrës falni shumë, po intuita femrës o ja fut kod intuita femrës ose ja fut kod as lloj intuite. Pa. Pse se është ndikuar nga gjendja emocionale, e kupton? Normalisht femra si natyrë është e brisht, edhe duke qenë e brisht patjetër që ka prirjen që të përfshihet emocionalisht më shpejt. Jam shumë i drejtë për këtë pjesë, unë, kështu që po të paktën një kuptues. Sa kuptues je ti në marrëdhënie? Po dhe shumë kuptues nuk është se jam, mos bëjmë kot. Pse? Çdo gjë më karar, e kupton? Kjo është balans. Cila është gjë që nuk e duron dot, që të streson pafund në marrëdhënie? Nuk është se ka një gjë që më streson pafund, po rrjetet sociale nuk i duroj dot, për shembull, te partnera ime nuk i kam pas kur shef. Po ti ke rrjetet sociale? Po unë jam ndryshe. Ti edhe personazh publik. Si je ndryshe ti? Po unë jam i kësaj fushë jam unë, e kupton? Kështu që po nëse partnera jote do të donte tu bënte personazh publik, do ta mbështesje? Jo, absolutisht fare. Jo. Në këtë pjesë nuk ka kompromis hiç, sepse jam i çik me mentalitet katonare. Nga je në origjinë ti? Kam picalli, edhe këtë po thuaj, që jam me mentalitet katonari akoma. Nuk e kam shef që femra ime të jetë personazh publik apo më thënë tash nuk e përballoj dot atë lloj presioni sepse di se çfarë kafshësh kanë qarkullim, e kupton edhe. Kam shef, pra ne kam shef që gjonat e mia ti kem të mijat. Kuptove? Territorial çune. Po tani janë 8 miliard njerëz në atë botë, e kupton? Edhe gjithmonë dikush do gjej dikë që ti përshtatet, e kupton? Mbase unë për shumicën mund të jem shumë mbrapa me mentalitetin, mund të jem shumë i cekët në atë këndvështrimin tim, po puna është që kështu jam valla, edhe më pëlqen vetja për këtë lloj tipi që jam. Rëndësika do të pëlqej vetja. Jo, nuk pëlqen vetja, se të pëlqej vetja do të bëj që ti je narcis, pastaj unë nuk jam narcis, po them që është një detaj ky që unë mendoj që duhet ta kesh çdo mashkull. Fundite, sepse çdo mashkull, çdo burr me rr do të jetë territorial te femra vetë, familja vetë, se për çfarë po rrëm drejtë ta haj, e kupton? Tani kemi një sedër, kemi një fytyrë, kemi një standard të caktuar që duhet ta mbrojmë fort. Po se mbrojtem çupa puna pastaj, e kupton? Do bëhemi Daro pazari. Ke tradhtuar ndonjëherë? Urdhë? Ke tradhtuar ndonjëherë? Çfarë është ky termi? Ke tradhtuar ndonjëherë? Ekziston ky termi? Po. Se di, se njoh. Jo, unë tradhti mund të quaj edhe nëse ti shikon një femër tjetër. Ja, kësë nuk quhet tradhti. Tani mos të merremi me gjëra me vogëlsira, sepse mendoj që tradhti do quhesh vetëm nëse gjë të shkonte te kontakti fizik me të tash. Se është tradhti tani, tradhti pse e pethët. Po hajde shmanget i shikimin. Hajde shmanget tjetër flirtimin e momentit. Po se shmang dot njëri. Edhe të flirtosh nuk quhet tradhti, a? Po se shmang më është diçka që është në natyrën e njeriut, për shembull, është një të flirtosh. Flirtim ndodh dhe pa tendencë, kupton? Jo. Se ke gabim. Po, ky është mendimi im. E lejmë këtë muhabet se ne do zihemi këtu. Që e mbyllim këtë. Jo, më mirë, në rregull. Shoh njerëzit gjithmonë kur hasin në opinionet kundërta, vendosin të tërhiqen, a kupton? Sepse duket opinioni personit përballë duket shumë i pazakont ose shumë anormal. Po, jo, pse është anormal kjo pjesa? Tani do të bëjmë kotën. Bëjmë kot tash sikur s'në janë gjëra që s'ndodhin. Okej, nëse shkruan i kthem përgjigje dikujt. Po. Flet 2-3 mesazhe, nuk është tradhti kjo? Për çfarë tradhti? Më shkruan 500.000. Nëse ti i kthen dhe flet. Po çfarë të flasësh me? Ke bërë një film të mrekullueshëm. Kjo do jam i detyruar me i kthy, mëse është formë respekti, siç i kthe meshkujve, të kthe të femrave. Se do i kthe vetëm meshkujve, se dukem nga ato me prirje ndryshe pastaj. Po pse ti mendon se nëse të shkruan një femër të shkruan pa qëllim? Patjetër. O? Ka nga ato që shkruajnë pa qëllim, ka nga ato që shkruajnë me qëllim. Me qëllim.
Ato që shkruajnë me qëllim, bëj sikur i konsideron si këto që shkruajnë pa qëllim. Kështu që është thjesht. Cili është qëllimi më i madh që i ke vendosur vetes për 5 vitet e ardhshme? 5 vitet e ardhshme të jem të jem mirë me shnet. Jetën një botë shumë të paparashikueshme dhe dëshira më e madhe e njeriu të jetë që pas 5 vitesh ose pas X vitesh, e para punës të jetë gjallë, e dyta punës të jetë mirë me shëndet dhe e treta punës të ketë familjen dhe njerëzit e afërt mirë. Pastaj gjërat të tjera janë kështu relative. Unë këto i shuhet të shenjtë dhe të pa, le të themi, të pa zëvendësueshme. Shëndetin, familjen apo jetën. Sepse faktikisht jam has disa herë në limitet të jetës dhe vdekjes dhe e di shumë mirë rëndësinë që ka çdo ditë që ne jetojmë. Nëse do kishe mundësi të ndryshoje diçka nga vetja jote, çfarë do ishte ajo? Ndoshta jam shumë më mirë se ç'duhet se me njerëzit, por prapë nuk do doja ta ndryshoja, sepse kjo më bën të veçantë. Që jam. Jo, po veçantë s'mund ta quaj vetë, çdo njeri është i veçantë në llojin e vet, e kupton? Çdo njeri është unik në atë vetën, por që mendoj që më ka formsuar në këtë lloj karakteri dhe e duk të gjë të vetja ime. Kush është personi publik i cili ke pasur konflikt më të madh dhe pse? Me thënë drejtën, herë kam rënë viktime pyetjeve të moderatorëve të ndryshme, edhe këto janë bërë lajm. Dhe kam gjetë kështu pastaj, se duket sikur ti po do vëmendje nga të tillë emra, domethënë. Dhe kam pas shumë, le të themi, zhgënjime, debate, zënka me personazhe të caktuar, por nuk duhet i përmend sepse më duhet bëj lajm me arritjet e mia dhe jo me ato, le të themi, historitë e mia, jo më tha ky, jo po ma bëni jo këtë. Jam lodhur nga këto gjëra, kështu që më mirë skipit. Nuk do të përgjigjesh domethënë. Jo, kuptohet qartë që nuk do të përgjigjem sepse nuk dua që të marr sërish vëmendjen e portaleve, Zebervoki tha për këtë kështu apo Zebervoki tregoi për këtë histori kështu, nuk e dua këtë gjë. Se realisht jam ndier keq në çdo herë që më kanë dalë të tillë tituj, në çdo herë 2 raste kanë qenë ku un kam përmend, le të themi, inerciet si për personazhe që zoti kisha përmend. Edhe është duk tash sikur unë bëj të thjesht për të marrë vëmendje të vetja ime, kështu që këtë lloj vëmendje nuk e du fare. A të ka kontaktuar ndonjëherë politika për bashkëpunim ose mbështetje? Nuk jam fare fan si politikës dhe nuk duhet të jem kurrë, sepse është përgjegjësi e madhe të jesh një politikan në vendin tonë. Dhe mbi të gjitha duhet të jesh shumë i ndershëm dhe di që të jesh i ndershëm nuk ecën dot politikë. Politika është aktrim vete. E kupton? Që ne po shohim dita ditës. Kushdo që ka qenë, kushdo që është, kushdo që do vi, prapë të njëjtin mision kanë. E kupton? E para punës është vetja vet, dhe pastaj vjen populli, po erdhi. Edhe kështu që më duket një gjë shumë e ulët kjo pjesa e fusha e politikës, që është shumë komplet jashtë atyre parimeve që unë kam dhe nuk do e bëja kurrë, mendoj. Nëse do e bëja vetëm kur tisha realisht i ndershëm me popullin, me veten dhe me Zotin mbi gjitha. Në ato që unë duhet bëj. Por në këto kushte jo. Ndershmëria nuk besoj se do eci, nuk është se të t'japi kur një post caktuar në politikë apo ku dëgjon në formate të kësaj natyre, kështu që më mirë s'merrem fare, fokusohem te filmi, fokusohem te ajo çfarë di të bëj dhe kaq. Tek pasioni yt. Patjetër. Nëse do ta riktheje veten 18 vjeç, çfarë do t'i thoje? No worries. Mos e çaj kokën, e kupton? Janë fiks ato që unë i kam pas lexuar në librat e shenjtë. Sepse realisht kam pas një periudhë që ka qenë shumë e mundimshme deri në moshën 21 vjeç. Edhe herë mendoja, meditoja dhe thoja a do vi në një moment që unë do shoh dritë dielli me sy. Por që këtë lloj inspirimi, këtë lloj besimi e gjeja gjithmonë në meditimet e mia me Zotin. Edhe dia thellë brenda meje që do vinte një moment që jeta ime do të transformohej 100%. Edhe erdhi. Do të thënë pa pritur, pa kujtuar, nga hiçi një video komplet rastësore që u bë virale, u bë shkak që ti jem sot tukë. Dhe këtë do i thoj vetes ime. Ke një Zot lart,
dhe mos u shqetëso për të ardhmen sepse ai e di më mirë se çfarë do ndodhi dhe kush është më mirë për ty. Çfarë si ka qenë fëmijëria jote? Më shumë spitaleve se sa si një njeri normal, si fëmijë normal. Sepse unë në 97 jam plagos, më zjarri aksidentalisht, ku plumbi ka përshkuar te pjesën e fytyrës së nofullës time. Edhe normalisht pasojat janë ende të dukshme, fizike, s'po flasim për pasojat psikologjike, po sepse ato mendoj që i kam kaluar 100% me sukses. Po fizike kam zgjedhur që ti mbaj, e ti kem pranishëm në çdo moment të jetës time. Isha 2 vjeç, shkuam plagos, edhe më la shumë pasoja, post-trauma e plumbit më la shumë pasoja. Edhe mos shtash që në periudha të ndryshme të fëmijërisë time të bëja her pas here operacione të caktuara, që të rehabilitoja pjesën e qafës, të nofullës dhe të gjendrës përshtymes, edhe deri në moshën 21 vjeç. Të pasur këtë lloj lufta. Po. 21 vjeç ka qenë ndërhyra e fundit që unë kam bë në nofull. Edhe ai ishte betejë më e madhe dhe ai ishte le të themi mësia më e madhe që kam marrë në jetë, që paraja nuk është gjithçka. Sepse isha 4 muaj me nofullën e izoluar totalisht edhe ushqesha vetëm me pip. Vetëm me lëngje, me supra këto dhe shifja ka sile legun dhe ajo cop letre ishte e pafuqishme që të më siguronte mua të paktën minimumin e gjës të ushqesha apo të haja çfarë doja unë. Dhe nga ai moment, le të themi, nuk kam pas kur legun udhëheqës në jetë. Kam pas gjëra shumë të shenjta se sa legun. Dhe kjo është. Shqyqyr që më kanë notë të tilla siklete që jam sot ky që jam. Tani do të kalojmë në një pjesë tjetër. Hajde herë. Në emisionin Vibe ne kemi një rubrikë tjetër me pyetje të shpejta, që ti do të zgjedhësh për 3 sekonda, do përgjigjesh për 3 sekonda. Jemi gati? Hajde. Bjonda apo bruna? Bjonda. E ëmbël apo e vështirë? E ëmbël. Më e madhe apo më e vogël në moshë? Dashuri apo aventurë? Të dyja. Të shkruaj ajo e para apo ti? Unë. Takimi i parë në shtëpi apo në restorant? Në asnjë nga këto. Po ku? Një xhiro me motor edhe. Ti lëvizën me motor? Unë gjithkohon me motor e kam lëviz. E ke pasion? Sa mbaj mend unë. Tash jam rrit me motor, vazhdoj të jem me motor edhe është pasion që unë nuk është se e zëvendësoj dot me ndonjë pasion tjetër. Adrenalina që t'jep motori apo emocione që t'jep motori nuk t'jep dot asnjë lloj sporti tjetër dhe asnjë lloj aventure tjetër. Po është shumë i rrezikshëm. Po letjet i rrezikshëm, pikërisht kjo e bën bukur motorin, se është i rrezikshëm. Nuk ke frikë? Për Nuk friksohesh? Për çfarë? Nga rreziku që ka motori. Është i rrezikshëm. Mua më pëlqejnë gjërat e rrezikshme, me thënë drejtën. Çdo gjë që bëj sot në jetën time ka në vetvete një përqindje të lartë rreziku. Dhe kjo më bën të jetoj. Përballja dhe sfida që kam çdo ditë me rrezikun. Çfarë do bëjmë tash? Të dalim nga shtëpia me frikë apo buse po na bin ai tull nga pallati? Jo, po motori. Kjo është qëllimi i jetës, me qenë sfidues, a kupton? Jo më bë aventura të çmendura, le të themi, që ti realisht mund ta Sa aventurier je ti? Shumë. S'kam një limit për të qenë aventurier. Cila është aventura më e çmendur që ke bërë kohëve të fundit? Janë ca aventura që unë kam bërë, po që nuk du të flas në për vetëm ai kështu për vete. Okej, mbaj. Faleminderit. Atëherë puthja apo përqafima? Të dyja. Njëron tani. Përqafime. Pse përqafime? Po shiko, ndonjëherë jo çdo moment njerëzit janë gati për të puthur, a kupton? Se dikush sa mund të ketë hongër ndaj sufllaq ose ndaj gros me qep, a kupton? Edhe ka momente që ti e shmar nga të puthje me një përqafim shumë në kokën tënde. O zot. Xheloze apo indiferente? Xheloze. Romantika apo bad girl? Kishte një të mesme nga të dyja. Jo, njëra. Romantike. Me tatuazhe apo pa? Pa. Taka apo atleta? Atleta. Flirte në Instagram apo në realitet? Në asnjë. Të falësh tradhtin apo ta mbyllësh me një herë? Nuk do të. S'besoj se ka mashkull në të botë që të falë tradhtin, kështu që. Çfarë do bëja? Skip it, mbyllë, shif, jeta vazhdon. Next. Të dalësh me eksin apo kurr? Ja, është
Nuk. Se ke bërë ndonjëherë? Jo, po s'ka arsye me ndodh, për çfarë të ndodhi? Edhe kur ke qenë Po dhe kur kam jo qenë. në marrëdhënie, Po. që je tani, s'ke dal kurr. Jo, s'ka arsye me ndodh. E kupton, është diçka që është një kapitull që mbyllet dhe aq, mbaron. Sekret apo gjithçka hapur? Gjithçka hapur. Të biesh në dashuri shpejt apo ngadalë? Nuk është se besoj shumë te termi dashuri, me thënë drejtën. Po ti edhe besoj më shumë te përshtatshmëria dhe ndjenjat, e kupton? Le të themi, jo se s'besoj në dashuri, po mendoj që dashuria është një term aq i shenjtë saqë vështirë që ta arrijë qenia njerëzore, ta posedoj. E ta ketë veten, sepse unë dashurinë e kam imagjinuar gjithmonë në romanet që lexohet si diçka shumë jashtë normale, apo shumë jashtë kësaj bote. Sot s'ka dashuri. Po besoj që është më shumë përshtatshmëri dhe ndjenjë, tash mund të ketë edhe ngatresë, shumë pasion që mund t'i japet epitetin e dashurisë, por që mendoj që sot do ishte shumë i lumtur ai njerëz që do i provonte këto ndjenjësi, të tre ndjenjësit bashkë, pasionin, ndjenjën dhe respektin për dikë. E kupton? Sepse dashuria thash unë ndoshta për mua, jo për mua se e tipi që dele, po thash unë kështu jam filozofik në atë kontekstin e dashurisë dhe mendoj që është shumë e lartë. Besoj në dy dashuri. Çfarë ke bërë ti për dashurinë? Mbase asgjë. Nuk ka nevojë të bësh diçka për dashurinë që atë quhet e tillë. Mbase dy dashuri. Si? Mbase dy dashuri. Si dy dashuri? Më the para se të pyes unë çfarë ke bërë për dashurinë. Po sa herë dashuron njeriu në jetë? Po mendoj që kjo pjesa han debat. Tash momenti që tip që beson në përshtatshmërinë, pasionin e madh dhe në vlerësimin e madh për dikë, kjo mund ndodh shumë rrallë, po ndodh. Nuk është se ngelet vetëm te një person, mendoj unë. Dashuron. Dashuron 2-3 herë, sa herë? 50. Zemra madhe ka vend për gjithë. Sa të madhe e ke zemrën ti? Shiko, ta kalojmë në konotacion pak më komik tani se zemra ime është e madhe ai sa për të mbajtur brenda njerëzit e duhur. Bravo. Mesazhe gjithë ditën apo vetëm kur keni mall? Kur keni mall, se gjithë ditën bëhet e bezdisshme pastaj. S'ke çfarë fol më, kupton? Partneri që të kontrollon apo të lë të lirë? E kontrollon, se edhe liria e madhe nuk duhet tash, se duket shumë në moment që ka liri të madhe është no sense pastaj çka kuptimi ka marrëdhënia, kupton? Tash s'po jemi në atë marrëdhënie aq open minded saqë me bëj gjithë secili çka ka qejf edhe ka lezet ai momenti kur kontrollohet telefoni, Ajo pjesa ku të kap si tip stresi. S'ka pse të ketë stres. S'të kap ndonjëherë? Jo fare. Kur? Për çfarë më kap stresi? Mu për gjona që unë kur ta merr telefonin me ta kontrolluar. Po s'kam bëj gjona me pas stres. Po i ke kthy në fansja. Po tani fanset normalisht. Po tani ti më duket mua se ti gjithmonë për tekstin e gjëna më së është fansa. Duhen respektuar fansat. Shiko, unë ta thash në fillim të bisedës, domethënë që në fillim të emisionit, thash, unë do jap, do ju le të di atë çfarë do unë që ju do të dini. E kupton, kështu që po unë të kuptoj, të kuptoj. Mirë. Unë nuk është e vajtë të flasësh. Faleminderit. Natë në klub apo dark romantika? Klubet i urrej. Nuk kam shku kur në klub, përveç 2 rasteve, më mbase 3 që kam shku me shokët e mi se kishin nda menin me pi alkoolat natë, unë kam shku për shofer. Thjesht pëlqen me top, për mos milon me bo gabime. Kështu që në klub, gjoja fundit që do boja në jetë është të shkoj në klub. Nuk është fare në tipin tim. Me grim apo natyrale? Natyrale, ku ka si natyrale. E qeshur apo serioza? Qeshur. Të jetoni bashk para martesës apo jo? Ku ekziston ky term martesë? Martesat kanë qenë në kohën e babaqemës. Po ti tani edhe thuaj që unë jam me mentalitet, po ti nëse jemi me mentalitet duhet ta kesh mentalitetin që ekziston edhe martesa. Unë jam në çdo formë. Ku do ti? Tani martesa, le të themi, është një formalitet tradicional që është qenë e pranishme, shumë e pranishme në kohët para shumë viteve. Më theta që kohët e fundit ka ardhur duke u zbehur. Domethënë, unë jam shumë pro që të tjerët martohen, po të vetja nuk është se kam pas shumë qejf bedasëm. Jo, fare. Nuk e di, më duket në sens tash të rrihen ciklon aty, duke qenë të duar trokit për diçka që. Po ja, më pse? Atë moment që ti më mirë është tash është dasmat e tjerëve. Ashtu, a? Kështu që martohuni, bëni dasma sepse kanë lezetin e vet, kanë atë emocionin e vet. Po ti s'do e përjetosh kur këtë emocionin, ti je në dhëndër. Ç'do? Shkosh të marrësh nusë. Kam shumë më marrë nusë me
në dasmat e tjerëve, madje më kanë marrë shumë herë edhe me motorë, kupton se dalim me motorë kështu. Dhe dasma fundi që shkova me nusën, po në aksident me motor, la shkokën e nomë. Çeka fliq. Po fliq ata më. Një javë s'më zënë dëgjumi si rash, po. Të pas kanë marrë mësysh. Tamam morën mësysh. Beson të syri? Unë besoj të mësyrit, të mësyshit, të magjia, të çdo lloj gjëje që ndodh dhe është prezent në jetën tonë, pavarësisht e shohim apo nuk e shohim ne. Janë energji që janë ndodhin, tash nëse dikush do ja fusë një menet lehtë për shkurt të thotë shikoj se këto ndodhin, këto gjona janë le të themi thjesht në librat e shenjtë janë formë përrallash, është e drejtë atyre ta mendojnë. Por fakt unë kam pas argumente të mia të qarta që këto gjona ekzistojnë dhe patjetër që i besoj. Çfarë argumentesh? Shumë gjona. Çfarë? Dukuritë mbi natyrshme. Që nuk jep të shpjegim logjik. Edhe më ka ndodhur, po fati im i mirë ka qenë se këto gjona i kisha hasë në Kur'an për shembull, librin e shenjtë, që unë kisha lexuar. Këto dukuri kisha hasë, pjesa e mësyshit, pjesa e xhinëve, pjesa e shejtanëve. Kisha hasë. Edhe në moment që më ka ndodhur, unë isha i përgatitur sepse unë e dija tashmë atë gjë. Çfarë të ndodh ty? Po tani nëse do të them të thon pas ai ikmen, pas lut mend se për vogël. Kështu që më vjen s'po më para. Le të ngelim me smeja dhe betestime. Atëherë të vërteta gjithmonë apo një gënjeshtër e vogël? Nuk jam pro gënjeshtrave, jam pro gënjeshtrave të bardha që përdoren për një kauzë më të mirë, domethënë ti le të themi del si gënjeshtar, por në misionin e asaj gënjeshtre ti ke pas diçka më të shtrenjtë se sa i veprim le të themi që mund të quhet gënjeshtër. Siç është për shembull fakti që ti mund të pajtosh dy njerëz nëpërmjet një gënjeshtre. Janë zi ato dhe ti shkoj thudi, po pse e zi, sa i fol fjalë mira për ty, po marr një shembull banal. Nuk ka fa, po jo. Kjo është rrenë e bardhë. Po jo. Nëse kjo është rrenë e bardhë tash, nëse. Nuk është rrenë e bardhë kjo. Të bësh hapin e parë apo të presësh? Ta thash kam duket? Diçka të gjashme the, po nëse bëj hapin e parë. Po të presësh. Pritja është për dëmbelat. Cila është gjëja më e turpshme që ke bërë për dikë që të pëlqen? Gjëra të turpshme, varet nga çfarë konotacioni merret, po turpshme veprime që mund të kenë bërë siklet persona të tjerë kanë bërë zakonisht gjatë gjithë kohës. Për dikë që të pëlqen. Ç'di çfarë mund të thotë turpshme për dikë që pëlqen. Okej, çfarë është ajo gjë që ke bërë për dikë që të pëlqen, që të ka ngel në mendje? E turpshme? Jo e turpshme, çfarë do lloj gjëje? Një gest, një Nuk e di, sepse nuk e kam bërë kur me qëllimin që ta bëj tash që ti bëj përshtypje. Unë jam gjithmonë vetë, jam i lirshëm në ato që bëj dhe nuk është se stërmundoj veten dhe ta planifikoj do bëj këtë edhe kështu. Kështu që mund të kem bërë shumë gjëra, por që vetë nuk i mbaj mend. Kush është personi më i famshëm me të cilin do të dilni në takim? Asnjëme. Pse duhet më dal me persona të famshëm në takim? Unë edhe ti isha beqar, besoj për këtë, edhe ti isha beqar, nuk kam pas s'do jepsha kur mundësi vetë që dilsha me një person të famshëm, takim apo në çfarë lloj. Okej, kush është femra shqiptare që të pëlqen më shumë? Shqiptare s'ka, vetëm e huaj, domethënë një fiksim kam Megan Fox, domethënë nga gjithë fusha VIP le të themi ndërkombëtare. Është Megan Fox që është në çuaj le të themi atë imazhin apo shëmbëtyrën e një femre që realisht është tepër e veçantë atë llojin e vet, kështu që. Nëse do kishe mundësi të bashkëpunoje me një aktor të huaj dhe shqiptar. Po. Kush do ishin ato? Besoj ato aktorë që unë kam le të themi jam fans deri diku fans i tyne është Tom Hardy. Mund të them Jim Carrey, është shumë brillant në atë llojin e vet. Edhe Jason Statham. Po shqiptar. Shqiptar s'ka asnjë. Do të thënë me shqiptar çdo lloj gjëje që mund të kem pas, mund të kem qenë i hapur për bashkëpunim, mund të kem kërku takim për të pas pjesë e projekteve të mia, kështu që me shqiptar janë gjëra që realizohen, e kupton. Kush e ka më dëshirë, por përgjithsisht aktorët shqiptar janë shumë dashamirës ndaj artit edhe e gjen kollaj atë gjuhën e përbashkët apo komunikimin apo bashkëpunimin. Domethënë nuk ka rivalitet. Jo, nuk kam parë diçka të tillë, domethënë janë shumë bashkëpunues. Dhe ky është fati i madh le të themi për ne producentë apo regjizorë në Shqipëri, sepse kemi me vërtet aktorë të talentuar që njihen apo që nuk njihen, por që janë gjithmonë aty, janë gjithmonë të hapur për të qenë pjesë e projektit. Tani unë për mbytjet kësaj bisede, do doja një mesazh nga ana jote
Për të Në telefon apo ku? Te kamera, po. për të gjithë mbështetësit e tu, dhe një mesazh, duke qenë se ti je një person që pas çdo vështirësie je këtu ku je sot. Mesazh, thjesht mos ishni dorë, mos humni shpresat. Nëse ju braktisin, nuk është fundi. Është një shprehje e bukur ku thuhet që një ditë gjithë do na braktisim dhe do i braktisim të gjithë përveç Zotit. Kështu që çdo lloj gjë që të ndodhe në jetë mos lejoni që t'ju thyej apo t'ju demoralizojë apo që t'ju nxjisë të merrni veprime që mund të jenë fatale, pasojë që mund të jenë fatale për ju, për familjarët e juaj, dhe mendoni një gjë sepse ka shumë njerëz fatkeqësisht që dorëzohen përballë vështirësive të jetës dhe zgjedhin të bëjnë aktin më të shëmtuar dhe më të shkurtër. Do ju lutesha mos merrni vendime kur jeni nën presion psikologjik, sepse mbase mund t'ju duket vetja vetëm, por siç e ka treguar historia dhe përditshmëria, gjithmonë në diçka të keqe që ju ndodh ju, nuk është se ju godet ju e keqja më e madhe, por godet familjarët e juaj dhe ato që ju duan juve. Kështu që ky është mesazhi i dur mendoj për gjithë ato që aktualisht po hasen vështirësi të mëdha dhe mendojnë që ndarja nga kjo botë do ishte zgjidhje, të besojnë që nuk është zgjidhje. Zgjidhja është të japin stimul vetes, të japin forcë vetes, edhe me punë dhe me durim dhe me besim në Zot, patjetër që çdo gjë do zgjidhet. Ky ishte një mesazh shumë i vlefshëm dhe jeni djalë me të vërtet me vlera. Faleminderit. Edhe tani nuk bëri një mesazh për mbështetësit e tu. Për mbështetësit, kjo ishte përgjithshme, më mesazh më i bukur. Çfarë të presim për ty? Mesazh nga ty. Po e mora kështu në këtë lloj forme si e the ti, mendova mesazh se ndërgjegjësues. Jo, tani edhe thash hajde merr momentin të bëj. Është ndryshe tani. Shikom, takonte ta jep atë mesazh se si për te qëllimit ishte apo si ishte pjesë, po më takonte sepse fatikisht po shohim shumë lajme të këtij kohë të fundit. Për ndjekësit e mi, Falli 2 del shumë shpejt në formatin online, shitje online ose qoftë në YouTube pak më vonë nga nëntori me kismet. Dhe hajdu në pension nisi rimet në fillim shtatori dhe me shumë shpresë dhe me shumë optimizëm në janar 2027 shifemi në kinema me Komedinë e Radhës. Faleminderit. Të falenderoj shumë, ishte kënaqësi dhe të uroj shumë sukses. Faleminderit i thash ndjekësave. Tash më mbrapa do të them faleminderit. Do të them unë tani faleminderit, pastaj falendero ti. Okej, ha. Atëherë realisht për te të gjithave të falenderoj shumë që ishe pjesë e jona. Ishte kënaqësi, dhe të uroj shumë sukses në vazhdim. E meriton, çfarë do lloj gjëje që ka arrit do arrish. Atë se ti ne meriton apo jo, po nëse gjithsesi faleminderit për fjalët e mira. Ishte kënaqësi, isha pjesë e emisionit tuaj, ju uroj shumë suksese. Edhe arriçi majat, pse jo? Edhe shumë dashamirëse, edhe shumë e sinqertë kjo le të themi urim, kjo urat, si thoshë ditë. Faleminderit. Ju pëlqeu kjo video? Atëherë bashkohuni me ne. Në ndiqni në Instagram, Facebook dhe TikTok dhe bëni subscribe në YouTube. Klikoni like dhe share dhe aktivizoni njoftimet për të mos humbur asnjë video të re. Faleminderit për mbështetjen.